Me mirënjohje, unë e përshëndes dhe e falenderoj dekanën e Fakultetit Ekonomik të Universitetit Aleksandër Gjuvanit Elbasanit, Evis Kushi, për shëmbullin e shkëlqyer që po jep botës akademike shqiptare duke u përfshirë drejt për drejt në përpjekjen për një rilindje shqiptare. CV-ja e Evisit është shumë e gjatë dhe shumë e pasur në publikime shkencore, por pa dyshim si një vajzë e lindur në lagjen Kalat Elbasanit, dhe si nëna e dy vajzave të vogla, ajo e meriton respektin ton në radhë të parë për faktin se na bashkohet për të kontribuar për qytetin e saj, ku ka vendosur të ndërtoj jetën e familjes së saj të re. Por pa dyshim dhe për studentët e saj, të mbetur në kurthin e një politike që i ka qorruar universitetet me perçën e politizimit më të shkajshëm. Gjatë gjithë këtyre viteve, unë i kam qëndruar larg politikës, për shkak të problematikave që ajo ka shfaqur në realitetin shqiptar, ose për shkak të paragjykimeve që në përgjithësi opinioni publik ka për sa i takon klasës politike shqiptare dhe moralit të klasës politike shqiptare. Megjithatë, sot unë e kam kuptuar dhe jam shumë e bindur që nuk duhet të tërhiqem më, dhe për shkak të problemeve të vështira dhe situatës në cilën ndodhet vendi ynë, duhet që patjetër me anë të politikës dhe sidomos me anë të alternativës së Partisë Socialiste, ne të gjithë përpiqemi për të dhënë një kontribut më shumë. Unë i bashkohem kësaj alternative me një përkushtim të madh dhe me besimin e patundur në fitoren e 23 qershorit.